Arjan, më duhet me qenë shumë e sinqertë dhe me pranu që falë punës tonë dhe na edhe na si popull edhe si vend e kemi i kemi zbulu disa kafshë të cilat nuk e kemi di që vendi jonë i ka edhe që ndoshta edhe ekzistojnë në territore tona. Kjo që po e thua shumë e vërtet sepse edhe one vet e kom su një fakt për mes rjetëve sociale, për mes fotografive që është shumë e dëmshme momentin që na si popull i kemi një farë tradite që i kalim arat. Po. Edhe ajo ishë shumë e dëmshme, kom pa mandej fotografi që kam bo fotografët edhe kan, ka pas kafsh të cilat veç jo ndjek edhe po. Që nuk është në të mirën e tokës, nuk është në të mirën e vendit edhe këta njash dikush duhet me informu. Po, është shumë e vërtit ajo që po e thuj që ti ke nevoj për krahje edhe me qëty shtetje për para edhe me uvedisun dërshë edhe si po. Kaltrina, na kem pas një dokumentar edhe me zyrtar të njësisë bujqësisë pikrisht për çet problem. Mm-hmm. Domthon për me ja usjell njerëzve që ata me kuptuar që çaj mit që po thuhet që me dhez me kall këto ora do të jetë më toka më e mirë për bujqësi kështu më radh është e pavërtet, s'ka lidhje me realitetin hiç. Bile është ma keq, dash me ditë. Sipas unë s'po flas tash si ekspert i bujqësisë, mm-hmm. po flas me në bazë të ekspertëve të cilët kanë qenë me mua në studio dhe kemi diskutuar të njëjtin gjë. Pa kalu tash në anën tjetër të vrasjeve masive që i bëhen insekteve, zvaranikëve, brecëve, në këtë rast edhe lepuj kanë gjetur në folit, të cilët janë djegur të gjallë, breshka, ku diun mund të jetë kaprolli në ato ora sepse zakonisht ata, si ta them, atë folinë e tyne kanë ndoshta në mes të grunojave nga njëre kështu me rallë dhe shumë të tjerë. Për shkak unë më kujtohet një intervistë e trisht që kam pas me zyrtar të zjarrsfikësve, të cilët më kanë treguar që Arjan gjatë natës kur ndodhin zjarrët nuk mundesh me flajt mandej me javë se të kujtohen ato klithmat e kazhëve që i bojnë gjatë kohës sot djegën për së gjalli. Pra për të gjithve, po ja apelojmë nga këtu, bashkë me Kaltrinën, bashkë me shumë të tjerë, që mos me ndoni se thjesht për ndezin një zjarë. Ju keni me vra ndoshta mira e miliona besa, kafshë të cilat nuk kanë as një faj, duke me ndu ju se po e bëni një të mirë me kutijun aty